Do të lidhemi në këto momente, si që thashe dhe më herët, me profesorin Nexhmeddin Spahiu. Jemi në lidhjet të drejt për drejt, janë gjëra që ndodhin në lidhjet online, ka problemet të këtila, por si që tham edhe më herët, situata në veri të Kosovës, paraqitet e qetë, nuk ka pasur tensione tashmë prej disa javësh dhe kjo ka sjell, si pas kryeministrit Kurti, edhe largimin e trupave të policisë së Kosovës. Ditën e sotme ka reaguar edhe presidenti Aleksandar Vučić, ndërsa ndodhej në Sarajevo, për mediat vendase ai ka folur dhe ka shtyr përpara projektin e Ballkanit të hapur në një intervistë dhe ka thënë se Serbia nuk është shtet destabilizues. Jemi tani në një lidhje me profesorin Nexhmeddin Spahiu. Profesor, ju përshëndes. Përshëndetje. Profesor, Kurti ka njoftuar tërheqjen e një grupi tjetër, ose le themi 25% e policisë Kosovës nga Veriu. Më herët janë tërhequr disa të tjerë, duket sikur po përmbushen kushtet e Bashkimit Evropian. Si paraqitet situata në Veri, profesor, dhe a mendon se do të kemi heqje të masave që ka vënë BE-ja ndaj Kosovës me që kushtet po përmbushen? Po, besoj, por nuk duhet të presim që më njëherë të heqen masat, sigurisht që do të kaloj një kohë, do shta derisa të bëhen zgjedhjet edhe të sërishme në veri, por drejt atyre është duke u shkuar, vetë fakti që tashmë veç gjysma e policisë që ka qenë në objekte të komunave në veri të Kosovës është tërhequr, tregon se gjendja është stabilizuar. Gjendja është stabilizuar si rezultati asaj i arrestimet të strukturave të dhunshme paralele në veri të Kosovës, dhe më hanë të sejura nga Beogradi, edhe një numri të vogël të tyre, por që numri i madh i tyre i këtyre strukturave ka ikur në Serbi, dhe kësisoj, dhe më hanë tashmë situata në veri është në kontrol të policisë e Kosovës dhe të institucionet të Kosovës. Ky është një fakt i mirëpritur dhe mund të themi që është suksesi më i madh në mos i vetëm i qeverisë Albin Kurtit gjatë këtyre dy vjetëve të qeverisës. Profesor, pse nuk kemi dorëheqje të kryetarëve të katër komunave, por një nisëm për të mbledhur firma që më pas ata të largohen? Teknikalitet apo çfarë është duke ndodhur? Sigurisht që është, do më thonë, asë njëherë nuk është provuar, edhe pse ligje mbiveqërisë në lokale mundëson që nëse 20% e trupës zgjedhore në një komun kërkon që të shkarkohet kryetari, atëherë presidenti e Kosovës është obliguar të shpallë zgjedhje të reja në atë komun. Kështu që kjo është mekanizmi i vetëm ligjor që presidenti e Kosovës të shpallë zgjedhje në komunat veriore. Për ndryshe, mekanizm tjetër është dhënje dorëheqjes e kryetarëve, por kjo nuk është një gjë që mund të detyrohet një kryetar të jap dorëheqje, mund të edhe të mos pranoj që të jap dorëheqje. Dhe në anën tjetër, nëse nuk mbledhen në nënshkrimet nga ana e qytetarëve, pak të 20% e trupës zgjedhore, kjo nuk ka asnjë garanci që serbët sërish nuk do të marrin pjesë në zgjedhje. Kështu që ky mekanizëm i tregon aleatëve, Bashkimit Evropian dhe Shtetit Bashkuar të Amerikës, vullnetin e Kosovës për të realizuar zgjedhje të sërishme, edhe në anën tjetër presioni bie mbi palën mbi Beogradin. Do të shihet nëse Beogradi tani do të bëjë presion që serbët të marrin pjesë apo të mos marrin pjesë në zgjedhjet në veri të Kosovës që do të organizohen me qasë në vjeshtë, nëse natyrisht në mblidhen këto në nëshkrime. Profesor, nga analistë të ndryshëm në Kosovë, por edhe politikan, shihet si tërheqje e Kurtit. U tërhoq apo fitoj Kurti? Jo, fitoj. Definitivisht. Qfar fitoj? Thon, po, përderi sa flamuri Kosovës që ndërën në objektet komunale në veri të Kosovës, për deri sa bandat, dhe më thonë, strukturat të dhunshëm paralele janë të larguar nga Kosova, në pjesë të tyre, dhe janë të arrestuar, kjo është një fitore absolute. Dhe thonë, fakti që a e tërheqë policin gradualisht, kjo të regon që situata është qetësuar dhe po shkon drejt normalizimit.
Naturisht, rezultati i një loje politike, njëse si kur edhe një loje një sportës, se një loje shahu shijet në fund, atëherë kush, kur përfëndon dhe ishja, kur sa golja ka bërë, ose kush e ka bërë matë. Kështu që kjo ndeshje do tjetë përfënduar në momentin kër do t'i kemi kryetarë të rritë të komunave në, me legitimitet më të madhë në veri të Kosovës, dhe nëse flamuri Kosovës do të qëndroj aty, atëherë do të kemi fitore absolute të Kurtit, kurse nëse flamuri Kosovës do të përdhoset, atëherë sigurisht që i gjithë kjo do të t'i fatërohet si dështim, përkatësisht si një investim i kotë i kryminisit Kurtit. Profesor, në tetor në Tiran do të mblidhen vëndet e Balkanit përëndimor, por dhe përfajsues të përëndimit. Si e shihni lidhjen midis këti samiti kaq të rëndësishëm dhe e turis krizës në veri? Po besoj që deri atëherë Kosovë do të këtë kryer disa nga këto që farë kërkohet nga Bashkimi Evropian dhe do të jetë në një pozitë më të farëvërshme që të mos jetë sërish e kritikuar në nga përëndimin nga Bashkimi Evropian dhe e Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Tani mbet të shohim nëse vërtet qeveria e Kosovës do të arrijë këtë gjë apo jo, por në moment kur kjo mbledhje e rëndësishme do të mbahet, atëherë sigurisht do të jemi para një situate krejtësisht të re. Profesor, në një krah kemi procesin e Berlinit, në krahun tjetër kemi Ballkanin e hapur. Çfarë ndodh? Sepse Presidenti Vučić ka deklaruar pak qaste më parë për mediet bosnjake, Ballkani i hapur është i vetmi proces në Ballkan sot. Kryeministri Rama e ka mohuar një gjë të tillë pak ditë më parë, tha ai është mbyllur si proces, ndërkohë mblidhen për procesin e Berlinit në tetor në Tiranë. Çfarë është duke ndodhur? Shiko, në Ballkani i hapur pa Shqipërinë nuk ka kuptim. Domethënë, është ndrohet në një marrëdhënie bilaterale në mes të Serbisë dhe Maqedonisë së Veriut. Kështu që kjo nuk mund të jetë, domethënë asgjë më tepër sa aq në rast se Shqipëria tërhiqet nga ky organizëm. Procesi i Berlinit sigurisht që është një gjë e duhur, edhe është për të përgëzuar kryeministin Rama që më në fund hoqi dorë nga një organizim i cili dëmton të Kosovën shumë edhe e zilon të atë. Si e shë situatën në Bosnjë në këto momente? Amerikanët sankcionojnë shumë personajë Republikës Sërbska. Sërbët akuzojnë Kroatët për destabilizim. Bosnjakët thonë qëfar është duke ndodhur, sepse ka disa vendime të komisionerit të cilat janë me të vërtet për të vënë në pikpyetje. Si shë reagimet për Bosnjën në këto momente? Tensione të cilat janë, si që duke të ashpra, le të themi. E qartë, këtë regon që marveshje paqës e Dejtonit e vitit 1995, më në tashmë, sa po vjen që kanë kaluar 28 vite më parë, dhe më thënë, nuk ka qenë një zgjidhje fatlume. Sigurisht që shteti i Bosnës ekziston për shkak të bosnjakëve dhe jo për shkak të serbëve apo kroatëve, të cilëve janë dhënë të drejta ndoshta më të mëdha se sa vetë bosnjakëve në Bosnjë. Ka pjesa më nacionaliste e kroatëve, është pikërisht janë kroatët e Bosnjës, si duket, ndoshta është një gjë kështu karakteristike për të gjitha kombet ku në periferi, zakonisht nacionalizmi është më i thekur se sa në pjesët qëndrore, dhe prandaj ka levizjet të tila, dërsa po një të gjë vlenë edhe për sërbët të cilët janë, si të themi, më sërbi se sa vetë Serbia, nukur është fjale për sërbët në Bosnje. Por do të takim parasysh publiku që Bosnja, dhe më thonë, dhe qëtëtarët, dhe më thonë, Bosnjës janë bërë ashtu për shkakun që thjesht gjatë shekullit 19, gjatë kohës e rilindjes kombëtare, sërbe dhe asaj kroate, ortodokset bosnjaku sërbizuan, ndërsa
katolikët boshnjaku kroatizuan, dhe atëherë boshnjak ngelen vetëm ata që ishin të përkatësisë muslimane. Edhe pse administratori i atëhershëm, guvernatori i Bosnjë-Hercegovinës nga vitin 1878 dhe në vitin 2008 sa ishte Bosnia, ose 2014 sa ishte Bosnia pjesë përëndërisë Austro-Hungareze, jo në gjithë këtë periudhë, por në shumicën e kësaj periudhe, hungarezi Benjamin Kallaj tentonte të krijonte kombin bosnjak në principin e kombit gjerman, kombit hungarez, apo dhe kombit shqiptar, që një komb monoetnik, por multifetar. Kjo ide nuk funksionoi për shkakun që pra them rilindja kroate ishte më hershme se sa e bosnjake dhe edhe serbe po ashtu dhe kjo shkaktoi Bosnjës fatkesi shumë të mëdha. Të gjitha palme, por në veçanti atyre që ngelen bosnjak edhe në luftën e dytë botërore, po aq më tepër në këtë luftën e fundit dhe që duket të tragjedi po e psojnë akoma edhe sot e kësaj dite bosnjakët, të cilët përbëjnë shumicën e popullsisë në Bosnjë, janë rreth 50%, ndërsa serbët dhe kroatët aty janë të 32%, 18% të popullsisë së Bosnjës. Por situata sigurisht nuk është e mirë dhe çfarë do lëvizje politike të zonë në rast në luftë eventuale në Kosovë, nuk është që në Bosnjë do situata do të qëndronte e tillë, por edhe anasjelltës, megjithëse unë besoj që Kosova deri më tani suksesshëm ju ka shmangur luftës, por kjo akoma nuk përjashtohet fatkeqësisht, akoma një rrezik i një konflikti të hapur mes Kosovës dhe Serbisë, pra ekziston derisa nuk kemi një marrëveshje paqe të tillë çfarë ofron plani franko-gjerman. E qartë, profesori, unë ju falenderoj dhe ju përshëndes. Çdo të mirë.